Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ne jemi on air. Po, dhe kjo është një ditë që qelbet air. Mirëmbrëma Kolo, mirëmbrëma Gjuspe. Me çfarë kuele mburojen helmetën? Po duhet të fillojmë të lëvizim me antitrup tan, me si quhet? Antitank. Me antiplumb. Me anti me gjitha bashkë, me kundër ajror. Po. Se nga që jam mësuar gjithmonë që mund dal vetëm me antitrupa nga shtëpia, po jo tash ka dalë dhe me antiplumb tani. Unë i rash kështu larg e larg njëherë. Shkova njëherë ke cepi, pash si ishte rreth e qark, mu duk lirshëm dhe ja futa vrapet për të hyrë. Nuk ka shqetësues në fakt që nuk ka siguri më, don kur nuk ke siguri as në një institucion mediatik. Çfarë mund të ketë një gjë tjetër për shkak, çfarë mund të ketë të shenjtë? Në autobus. Jo, nuk ka as në autobus. Çfarë mund të ketë një vend ku ti thua ndoshta këtu nuk do ketë një atentat. Pra këtu jemi të sigurt. Ku Kloj? Po, Kloj thot që ndoshta në banjot e ushtrisë mund të jetë, masë mund të jenë vende të sigurta thjesht sepse nuk i shkon mendja njeriu që të, kujun, që të bëj atentate në këto vende, por brenda në kryeqytet, media kryesore e vendit pso një atentat, do në bët një atentat mafios. Dhe është, kemi mbritur këtë pikë, nuk më pritur shumë nga brënda natës, kemi mbritur pak nga pak, pra ka një degradim vazhdushëm, sulmohen gazetar, hidhen makina në erë, në mes qytetit, bën atentate në për lokale, pra është... Vtese njerës pa fajshëm... Pra ndodhë vazhdimisht, dhe sa vjenjë, mbrim gradualisht dhe këtu, sepse edhe nuk dhjetë ku do shkoj mas kësaj, pra në qose nuk ka një siguri edhe brënda një media. Tani na ka bërë në përshtypje kjo, po do si presim të radhës, e si kombë? Unë mendoj që përshtyp, nuk është, nuk ka të bëj shumë me përshtypjen e publikut, publiku më besoj që është që i tronditur, po mendoj problemi është tek institucionet që duhet garantojnë siguri. Unë shoh shumë posbllokje policie rrugës Kolo kur vi për këtu. Unë shoh posbllokje policie gjithmonë edhe kur shkoj në plazh. Po ç'a bëjnë këta, digjeti? Të ndalojnë dhe të bëjnë një kontroll dokumentash dhe ti pyet pse më ke ndaluar dhe ai sa ashtu. Procedur. Po jo, se ashtu ashtu ma dhatruri. Pra policia gjithmonë është një është shumë e dukshme në qytetet tona. Por është në fakt e padukshme atëherë kur duhet. Dhe unë nuk di në rast kur janë sulmuar gazetarë, apo në këtë rast kjo është më rëndë sepse është sulmuar një media komplet, pra nuk është një gazetar i vetëm apo një program i vetëm apo një investigim i vetëm, por është sulmuar një media. Dhe unë nuk di ndonjë vend, nuk di në një rast ku të kemi pasur një zgjidhje ose të jenë gjetur fajtorë, për shembull u godit gazetari. Dhe gjithmonë kriminalet janë larguar në drejtim të paditur. Kështu që ky është problemi, që nëse nuk gjenden vazhdimisht, çdo kriminali thotë mendja po pritet se nuk do na gjen as këtë radhë. Kështu që thjesht ne na mbetet të vëmë bast, cila do të jetë fatkeqësia e radhës, në çfarë institucioni apo hapësire publike apo si mund ta shpëtojmë veten, domethënë. Se e di çfarë do thoja që nuk është më as për tikur natën se të zën. Po pra, edhe natën ditën duhet ikësh. Po ndodhin. Se po ikë natën. Është një situatë dramatike Blerina, por nuk kam një zgjidhje për këtë gjë ndonjë zgjidhje, sepse kjo po themi situata e sigurisë në vend përfiton në mënyrë të vazhdueshme. Dhe unë mendoj që ka një ndërsinë shumë të madhe shoqëria dhe nuk ka valvula shpërthimi. Prandaj është shtuar kaq shumë krimi në pamundësi, pra nuk ka valvula të mirëpillta ku shoqëria të, pra nuk ka as protesta të mirëpillta ku shoqëria të zbraz mbledhjen e vet. Prandaj kemi këtë tension shumë të lartë. Ekonomia është një gjendje të tillë domon që krijon gjithashtu tensione vete. Dhe vin tek njerëzit që kanë edhe agjenda të tjera pasaj që kriminale. Ma, në gjithë këtë më pëlqen që kryeministri jon sapo është kthyer nga takimi i tij radhës në Britaninë e Madhe, ku nuk ishte për të hapur një ekspozitë, por për të takuar me homologët e tij të cilëve u tha të mos i përdorin shqiptarët.